sa është shumë reale për të thënë se është pragu që na obligohet dhënja zekatit. Kjo tani ndryshon me çmimin e arit në bursë, po afërsisht është tek 4.100.000, 3.900.000, pra varet nëse ti ka zënë viti të paprekura, të depozituara të paprekura, bëhet obligim zekati dhe zekati nxirret duke dhënë 2.5%, pra shuma pjestohet me 40 dhe del vlera.